Tragedia e madhe greke, Elektra e Sofokliut, ka folur Shqip në teatrin e Durrësit, me regji të Kiçolondos dhe një kast aktorësh të rinj. Tragedia antike nisi në fundjavë rrugtimin e saj. Më dërgoni vëllahën tim. Oh, vuaj, thejëm. Është një kompleksitet arsyesh që ne jemi sot në Durrës. Jemi premier me Elektra, me para. E dyta, e fillojmë nga porta hyrëse e rrugës Egnatia, për të vazhduar pastaj me Elbasanin, me Pogradecin, me Okrin, me Selanikun, Tiran, do të jemi në Korçë, do të jemi në Vlorë, në Fier, do të jemi në Gjirokastrën e Bukur, në Beratin e Mrekullueshëm, pra është një çfaqje e cila do të lëviz. Dhe arsye e tretë, e cila më solli sot këtu është ka të bëjë me faktin që sot është 100 vjetori lindjes artistit Mat Suleman Pitarka, i cili ka ardhur në këtë qytet 3 vjeç dhe u larguar 26 vjeç. Përmes temave të drejtësisë, familjes dhe hakmarrjes, shfaqja vjen më aktuale se kur, duke zbuluar pasojat e zemërimit të pakontrolluar dhe fuqinë e harruar të faljes. Dhe janë tekstet pa kohë, ka 3000 vjet që vjet në skenë, luhet, interpretohet, flet për mesazhet më dha dhe njerëzit vazhdojnë të bëjnë po të njëjtat gabime edhe 3000 vjet më vonë. Unë mendoj që të njëjtat gjëra janë, vetëm kohët ndryshojnë. Mesazhet janë të shumta, atë që është qendrori, duhet të them që nuk duhet të biem në krah të skeqes. Duhet të kapemi nga drita. Tragedia trajton historinë e Elektrës, fëmijë i etur dhe i paduruar e cila kërkon hakmarrje për vrasjen e babait të saj. Në këtë botë Elektra zgjedh të jetë vetëm që lizë ndërgjegjes së gjallë që nuk do të pushojë së denoncuari i moralitetin dhe hipokrizinë në përjetësi.